ndërsa asnjëherë në asnjëra thon Islami nuk thot që të rrezikohet shëndeti, qoftë të moshuarit, qoftë edhe i ndonjë njeriu se smundja nuk përzgjedh vetëm të moshuarit, smundja i përzgjedh edhe njerëzit e ri. Do të thot, fëmijët që nuk janë në moshën madhore, pastaj të moshuarit, pastaj njerëzit që kanë smundje serioze dhe janë kanë varësi prej terapive mjekësore, mirë po jo domosdo ata janë të liruar, se cili merë dhe konsultohet me mjekun e ti, i merë rekomandimet dhe pastaj edhe me konsulten me vetveten e ti, ajo është ai i cili e bjen vendimin, a duhet unë të agjeroj, apo nuk duhet të agjeroj. Pastaj ka situata specifike ku njerëz të caktuar për shkak të statusit që e kanë, të veçantë përkohësisht lirohen prej agjerimit. Fjala vije, gratë 7 zëne. Jo çdo grua 7 zëne lirohet prej agjerimit. Mirë po, mund të kemi gra 7 zëne që mund të kenë komplikime apo kanë vështirësi gjatë 7 zanis, lirohen përkohësisht prej agjerimit. Pastaj në momentin kur lindin ato, në momentin e parë kur është mundësia, ato i kompenzojnë atë Ramazan apo agjdit. Pastaj nënat që janë që i kanë fëmijët në gjih, nënat gjithënse, edhe ato lirohen përkohësisht prej agjerimit. Pastaj po e zëm të burgosurit, mirë po, sot nëse i kemi, nëse sot ne flasim për konceptin e burgut në Skandinavi, është shumë interesante, ata janë të privuar vetëm prej liris, mirë po, kjo nuk i bije se ata përjetojnë kushtet e vështira dhe si rjedhoj e statusit e tyre edhe lirohen. Pastaj për para heret, nëse kemi fatmirësisht unë edhe ti se kemi mbri atë ku, kur ka qenë shërbim ushtarak. O, i detyrueshëm. I detyrueshëm. Edhe atëherë, do në thot, ka pas raste, e ani pse të gjithë prindrit tonë nuk janë liru, e kanë agjeru Ramazanin me krit ato vështërsi, pastaj udhëtari në parim është i liruar përkohësisht prej agjerimit. Mirë po, edhe këtu tek udhëtimi... Vetëm se tash ka ndryshu ku... Pikrisht, atë dashta me thonë. Tek udhëtimi duhet jemi të kujdesshëm, përshka këse sot kryesisht udhëtimet janë... Më falë, të lutëm. Regjia, nëse ka mundësi se po më shkruin shumë hartën të cilën e kene vendos, duhet me përmbajt hartën e Kosovës. Ju lutëm, përmirësojeni dhe me njerë heqeni, vendoseni logon e emisioni Debat Plus deri në momentin që ta keme dhe hartën e Kosovës. Ju lutëm. Të kërkoj falje ojsh, po shteti, po mungon shteti jam aty. Të lumët, pajtohëm plëtsisht. Në të të sot edhe ata cilët janë odhëtar, edhe ata lironë prej agjerimit përkosisht në parim. Në të kundërten, sot përshka këtë mjetëve moderne që ne sot i disponojmë, udhëtimet janë mjaft komode. Udhëtimet janë mjaft komode. Mirë po, në parim, dispozitat fetare, islame, e lirojnë agjeruesin kur ai është udhëtar. Fjala vije nuk është njëjtë si kur një udhëtim, kur ne prej aeroportit ton Adem Jashari, fluturojmë drejt Stambollit, apo drejt Frankfurtit, apo drejt Zürichit. Për dallim prej ati cili ka marrë një udhëtim për New York, apo për Toronto, apo për Sydney, tash... është distanca kohore. Edhe dalimi mes këtyre dy lojët të udhëtimeve është shumë i madhë. është shumë i madhë. Po, në parim, lirohet edhe udhëtari. Këto janë ato disa prej kategorive që lirohen. është interesante shumë herë neve në bëtë pytje, ata që punojnë punë të rënda fizike, a lirohen për agjerimit. Nuk lirohen për agjerimit, në parim. Mirë po, mund të ketë situata të veçanta, kur dikush përshkak statusit dhe specifikave të punës që e krynë, mund të lirohet. Mirë po, atë vendim e bjen ai. Nuk mund të hoxha të thotë mos agjera.